Një nga produktet më të mira për shëndetin, po e dini se kemi 5 lloje mjalti dhe kush janë benefitet e se cilit prej tyre. Këto janë llojet e mjaltit që mbrojnë mushkëritë dhe zemrën, se që mund të ndihmojnë me anemin. Ilaçi ëmbël, nektar i perëndive, flori i lëngshëm, këto janë vetëm disa nga epitetet që zbukurojnë madhështinë e këtij produkti të mjaltit. Disa e duan në formën e tij origjinale, disa në ëmbëlsira, disa e përdorin për zbukurim dhe kujdes, por të gjitha janë dakord se ai është i jashtëzakonisht i shëndetshëm. Përdorimi i rregullt i mjaltit dhe i produkteve të tjera të bletëve përmirëson shëndetin dhe vitalitetin e organizmit, si dhe rrit rezistencën e tij ndaj shumë sëmundjeve infektive dhe të tjera, gjë që është veçanërisht e rëndësishme në periudhën kur viruset fillojnë të përhapen. Përmban shumë vitamina dhe minerale, duke përfshirë vitaminën B6, kalcium, bakur, hekur, mangan, magnez, fosfor, kalium, riboflavin, natrium, zinc e të tjerë. Po ju prezantojmë 5 llojet më të mira të mjaltit dhe përfitimet e tyre shëndetësore. Mjalti i akacies është i përshtatshëm për pacientët me çrregullime të tretjes dhe ka një efekt qetësues në të gjithë trupin. Mund ta hanë edhe fëmijët deri 3 vjeç. Mjalti i livadhit përmban më shumë vajër esencial dhe rekomandohet veçanërisht për pacientët me sëmundje të zemrës, si dhe mund të ndihmojë në sëmundjet e frymarrjes. Mjalti i blirit ka efekt antiseptik dhe përdoret për gripin dhe bronkitin dhe sëmundje të tjera të frymarrjes. Është mirë të konsumohet së bashku me çajin bimor. Mjalti i pyllit përmban 13 herë më shumë minerale se mjalti i luleve, është veçanërisht i pasur me hekur, ndaj rekomandohet veçanërisht për personat anemik. Mjalti i lule radhiqes. Mjalti i lule radhiqes, i bërë në shtëpi, konsiderohet gjithashtu si një ilaç natyral për kolon në rast të ftohjes, pasi qetson një koll të thatë dhe intensive, është një pastrues i shkëlqyer i organizmit nga toksinat dhe sidomos i mushkërive nga nikotina. Mënyra më e mirë për ta përdorur mjaltin: shpërndajeni mjaltin në lugë lëng frutash, çaj ose qumësht, pasi kjo të maksimizoj vetit e ti kuruese. Temperatura e lëngut nuk duhet të jetë më e lartë se 37 gradë Celsius, për ndryshe mjaltit i humbet, i humbasin të gjitha vetit e ti antimikrobike. Në kontakt me metalin, enzimat në mjal dëmtohen, kështu që ai duhet të fshihet gjithmonë me një lugë druri ose plastik. Nuk është mirë që mjalti të gëlltitet me njëherë, por duhet mbajtur në gojë për 2-3 minuta me rëshqitje të vazhdueshme. Mënyra më e keqe për të marrë mjalt është ta gëlltisni dhe më pas të hidhni ujë mbi të. Mjalti, shpjegojnë ekspertët, ka një peshë specifike të lartë, ndaj bie në fund të stomakut. Është higroskopik, largon ujin nga mukoza dhe dëmton atë. Me këtë metodë të marrjes, ne marrim vetëm kalori nga sheqernat e pranishme dhe asgjë tjetër. Bletarët thonë se të gjithë duhet të ndjekin rregullin asnjë ditë pa mjalt. Vitet e fundit është zhvilluar një disiplinë e re shkencore, apiterapia, e cila përfshin përdorimin e produkteve të bletëve, mjalt, polen, propolis, pelte mbretërore, helm mblete dhe dyll për qëllime parandaluese dhe terapeutike.